vizave vendosje ka përgatitur kallëzime penale nga ana 86 qytetarëve ndaj veprimeve të paligjshme dhe penale të policisë së Kosovës për arrestime të paligjshme, rrahje, tortura e tjera. Pra kjo ka qenë pjesa e parë e grupit parë i denoncimeve që kanë bërë qytetarët. Tash jemi në përgatitje edhe për grupin e dytë, i cili do të kalojë numrin 100 të denoncimit të qytetarëve të Republikës së Kosovës.